Spalhou pro fora, vamos pro fora. Estofa. Ué, Martinão. Hai ca mai vorbă să mă lești tu. Dale, dale. O zotă mă să mă lești tu. Hai ca... Șco... Lește tu în abor. A plus. Ia, mă. Șco imri... A vleodă, mă. Era bore în arfăi tot aur. Ha? Cu, că nu. Te se erdă mă mu? Și mă cum te se erdă mă mu? Te că doar în sabă drăiți, cu am șut sabă. Era te minia, fa șcuba, sabib, fa zdijon, fa cadan sabă. Au, dal. Ha? Cum nu că jalite te de. Și șmen sa badrit sum lava mu pata mashku te bajanoki. Mu lo as ditën e gat pa dalë morë kerrën ki dal mas dreshi e hom. Gam. Madresh. Mu chu herë. Bereçi. Po e ki dy na fok. Çeti on saba. Pse on saba bresh? Herë dalë lipi na fok. O, doni jam shu herët. Po kur jam shu nuk ka kam gjet kerrën shtëpi. Ai të dijë. Ka vit kerrë. Jo. Ti bë, çka masin vën ti? Me kusi. E ti shka dyke? Kto? Po. Ne varrim marë kesh. Ku? Varrim. Që shumë vërrem ke dalë në 5 sahate, në 6 sahate ke dalë pishpi e dresh që e hongër. Te sabit huna Lërgë... kesh. Ku? Te sabit huna. Se kush ka dik? I ka dik një vlo faj të gji. Po së u dashmë. A, ku ka konë shok i ytja, i faj të gji, që ta ka zëtë? Jo, Allah, unë s'ja pore me fojtë asë marë. Unë e bërë zmarë, më isha me loj loj, më s'më isha, më pojnë halal. Ka një erë loj me ka një shapull, qështu, nga. Bërëzli, bërëz për dëshke me hinë shumë. Kuj lash, kuj lash, kuj lash, kuj lash, kuj lash, kuj Ai në 7 milion mu, ai milion mu, të rënë së të bërë. Ojo, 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 ojo. Po, po, ojo. Shësh pëthu, shësh, se s'kam hi bësh gurë, një teme, se më kona se cëllë. Shësh pëthu dhe të përë? Se din. He, shka? Ti, qëre? He? Një njëri që s'ko sprua në këtë din ju. Pasha zotë. Poj nuk e din në senet, po. Do të më sprua, më bëj maj furë. Qëre, kur po thëmë, ta më menu njërë që këmë rënë dy gujtë që ata që una, unë t'i s'pëpisa. Tu sabit huna kesh i ka dek një vlo, faj dhe gjiju po. Vec kesh mora pjesë në varrim, se një a fal gjenozën atina i e. Ai sa ty s'ka më ta fal kush po s'ki dash. Edhe me të kallëzu diçka. Na e kum bot tepër. A po të ku me parku bot sa bim se u shkirë ri. Po po. Qysh... Ku e parku ve? Me që kum thon aty aty të parë tash. Se sta një largëm me pistoj ta pse? Pikunit. Nu, na e shin aty. Vurrë. Sa të bëmi dy krah. Me që shty janë në un ta kum parku. Ne kum shty buçka të mirë gjës tek te natyrë aty tak. Qysh më po parking josh larga që shkoj. Me lënë kjerën plohën të li falë, mi e lënë gazë më ma shtërpik, me gurë më ma bo... E shështë e shove kjerën të vorët e shove kjerën... Po u bëllën të amile, pëse? A, bo dala, si je... Te atë... Së të vjekë mara me të pak ushme Mercedes të huji me hitë... Se më se kom vjene ku jemi jo... Se? Jo mara, kjo është jemi Mercedes... A, në dej vlavit... Si jemi, si jo, ti nisa jo... Na, na, në familje jemi në një kosh... A ne, atë pëlqej bile... Kosh? Kjerë... O, mu, po se po, pa ta këtë në tranu... Po të kalëzoj drejt... Ha... Na, shta... Shko më bo keq, shumë i bo tash. Kejt e këthim kryt ka unë. E harru vlogin në sabit. Gjenozja, si kes, a? Me qëty. Mëve? Qëty u po që s'kan shku asë një bashk bashk për ta, po kan shku për atër të sabitit. Te i sa më detyronë, mi thonë, të shobur. Më lënë një herë tani, jav jap ka një kru këtë veren. E një 5 vetëve, i hypa, i kum këno te të kofja gjelilit. Po, zotë, ajtu bon hajgore, ajtu ma hiqe konë me nëj bazen, a për një me kesh ku në pome me kesh. Edhe për 3 ditë ja ku mi e konë në dekën, tash. Drekën unë ja u paguj. A, i zhmerq. Në restoran Babina, a? I shkrua aty, tash jaftë qenë. Porën ditë mosak, dytën kombinim, ma tretën gullash pasur. A, në shoja? Po të puhë, në shku, në shku në mënton. A? Se tash Martini, po pritan me orë, s'ka u vakë, se i ka do puna pra bërë, thani me, s'o problem. 170 tera, 200 mdokën ma shumë. Se vo, Ti qështu me stinë se vopë, ti s'kujtuat kërë. Qështu me ure mi apagu, lovet sabitit mi apagu, po men, a je mirë me menë aty, a je bëdala, unë nuk e një mërë, s'kam s'kam për shumë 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 shumë. A një shumë, përta shumë me njëftë, me bo se vopë, lëve pa njëherë. Por zota i ki pagu se hia... Po në lene i sen para dy njëse, hec, shkën, na këshëm unë është me dik. Unë menoj edhe para që ju vitë për këtë dy njëse. Me po e të mjetë, a? A një shkame, Ti ki për zamër s'ki, të reci e. Aaaa, va, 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 hey, va. Hej, misë të këti i botë servisë i shtrajnë. Në shku mi janë rrullë, se di shka për më kërset. Kujna mi janë rrullë? Stine. Ja, ja. Po të sonë ishës me stopë rrullë? Ja, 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 ngëm. Ha? Ja, ja. Ullje këtina të Kosovës mi shqit, jo. Ha? Në ullje të Kosovës. Se më të thonë të Kosovës? Në Gjermoni. A, po të kalëzaj unë e ma mirë. Ha? Ha? E kam në një farë shokë, një farë bashkimi i Sëdovincë, është një farë bashkimi, se dhja një Sëdovincë.
në Gjermani është. Ai me Blertonin. E kam një, e kam pas shok në Gjermani kur jam kuan përpore. E kam një të shok. Po. A pe një? Po, bë një. Jam një edhe babën. A? Jam një edhe babën. A pe një plakin, a? Po, më që shumë. A zotë, zotë një, a i nëzicër, me ata më kara ma shpesh me babën e Blertonit nëzicër, masi. A zotë, ma zotë një, a zotë, ma gjemë punëtor, masi. E, më ka thonë, e kam shjelë, thënë Ferezaj, thase ishte e pru do ullje, nuk e di, shkam papi Gjermani e di shka. Për s'ta kështë të thonë dhe dhe une? Te shkysës, kështë të thonë shkysës? E, shatë, shatë po. Ani jam i parë, s'kish ka vjetë? Ja, ja, une, shkoj une me ta. Ti kthej mare me faktur t'i bi? Jo, pa shazur. S'pon bisena? Ja, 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 ja. S'pon bisena? Jo, për bi. Ka pe kjerën, shka. A? Ja, ja, ani në më shku shkojnë, vish pa kjerë. Je, që në në kombi. Bashkimi Kosovë. Kastraveci. Ato, ta që i mollë në thmija? A? Ma për më të sabimu, më dalla vjerë se kam... Jo, o, bashkimu. A vlo dhe mërë? Mirë, shnosh, rahat. Mirë, pa shazote që shtu... A zote sanë që shtu ka shpia, po shëjmë që shtu. Selam bëni, se një. Po, o, edhe tja? Po, të deshta marë, të këti... Ja, ja, të shpia, ja. Ja, ja, deshta marë se pak me të poa, pak për punë. Deshta me asë... Të është aty të lokali, ku thua e kishjeli për ullje për kësi sanësh? Po, be, po, në ullgëllitë se ka, pi urës me thonë 20 metra, 50 s'ka ma shumë. Pe, di ke baca bimë ku? O, kur të njësësh, i ka gjerën e di, e une. Të rreth Ferizojt, po, të kasi të njësësh për Kashanek që të në majtë fil, po, të. Po, dhe te ura Ferizojt, po. Si t'inshtë nërë urë, njësësh për gëllitë, ke... non shmajtë 50 metra s'ka ma shumë pi urës. Pe, di ke baca bimë aty, adresën, haj. A je, a mëj me zate ty aty? O, une vi, nuk e zhalitë se këtë të rreth. Haj. Haj që pasi, ani musë vane o pranë atë, se të bama kjo më rinjune për pak për para ti, jo, atë. Haj. Qërë kur s'kesh aty shtynju? Ja, shtynju, ja. Se ja bënë për 3 euro. Ja, baca bimë. Se ku të që në Kosovë, këtu ullet macines, borët i të i qitë. Qo? Shka ullet prestaj. Ah? Ja, si ipi. Ah? Ibs? Se? Ja. Ani ha graj, haj të hangër dreshi me më të hangër, se shë azot e ma bodo. Haj të hangë mu? Ta largoj, po jam të hangër, gjithë shush, ta largoj pak që ta si. Unë s'ka me onë porë, ta dish. Haj të mu s'ki dertë. Vishdim i thonë ullin ma të mirë në ma që jo s'ke edhe qitja. A po ma le qitë kera? Jo, azot e këtu, jo. Se? Jo, baca bibi, jo, shë azot e në ta. Hyp graj kire të shkujnë, a? Ani po 3 ditë në ponë nuk shkejnë kom. Jo, mëse s'ki nevoj me shku 3 ditë. Na është me mumi më sash në shkej me kerë. Ka shi të zotë i hy se këtë bodalë. Apo dini gro? Që me pull? Ha? Që? Mosër gotë ka dalohet. A, pa, pa, pa. Ke bora anët, po t'kallë gjithë drejtë dhe ti. O, baca bi. Gjem do baca bi, pasha zote, se sa për mu. I ke bora anët. Unë në BMW s'hypi, me ma falë s'hypi. Ha? Ja, në BMW me ma falë s'hypi. Pse? Ja, zëtë, Marok, jem Mercedesa. Ja, da, unë e Marok. Ha? Mercedes. Po t'kallë gjithë, më malon shto t'a këshan rrë, sa hura me një BMW? Po e di isha, zëtë po s'në po... E dhe ishë t'i këshan! S'po t'balazim. E vish me pos BMW. Ha, që e di. E t'ype t'a kam rënjume me hypki me dek, e s'ki me hyp me BMW. Ko shkojnë aty më së shtrëll? Jo, bërsh... T'ja ullin më të mirë. Hajtë... Qka është di me thunë? Hajtë... Ka po qiti pak? Ma, marë zëtë, ma bëtë sa bimë për... Mosu bërë eftë. Shaka teme është, mosu përziti, mosu është një temen. A po, a mo, që ki zanoti, mosu bërë s'kothë. Jo, për në kërës. Moshtu një bazarë. Mere ullin ma të njërën që e ka, mo. Ja qëtë edhe, ullin e mon më të urën. Në dush më di qëta. Kur bon është ti mu përzin, po... Bo, unë e pështë s'kam, se di. Ka dole, mos hinë të shprajna me kjarë. Ku me hinë rrana. Ha? Shtu e duke edhe në shkim.
A më shirë kjo pit pit. A për me për shqyët se të për hajtë mojti? Jo për moj. Ha? Jo për moj. Pasan mosh. A vlodha për bot? Po. Si kalove? Mirë. Ajni mirë? Mirë. Familjen vet? Mirë, po kam vëllë, si jeni? Mirë. Vallai, po mirë po bash këtu sabam, sabam po jemi një, dy, tre numër jemi. Për të ulje, për do si sa në shavë. Ulje dhe ulje se këtu ngjyra s'ka. Ulje po. Po të shkem vetë fjalë. Ba si shive? Mirë. Apo lidhës? Apo keni punë? Ka pa. Çish po pagarcen? Mirë shumë. E kokë vllav jam atë fulun. E kam një kerb me Mercedes, po e kam t'jashtë, e kesh interesum për do uje, për do sisë. Po do mi qi qëfare do prës, e pruna këtu të ju se kjo se di këtë ven, se kjo orë nënë Zhvicër, e pruna të ju, thash, ma se kini ullën Gjermonit original, e mi janë rrëkë. Ja për shokti bashkimi që amon, ne? Po. Ju për shqivë që a fuqët. Që se erë bashkimi, erë? Që? Funim edhe me këta, Ani, që falimderës shumë. Falimderës shumë. Po, po, këtu. Ani, bravo të ku. Qërë falimderës? O, Martinu. Qëshje? Kjo vëtë një? E i mirë. Apo lëdhës? Valla i qërë. Qërë për kërçen? Kërë jeshtë, o, kema njëra, je për e fërë. Si. A je mirë, shaj ti punë. A lëdhë mërë? Që ka pak? Kaj që shini? Namë. Familjen vetë? Mirë ka lëdhë. Mirë koshë, mirë. Pasha për lëdhës? Ka pak vësi. Bip nonë që nështë apëm një. Vlavi Martinit. Kjo vlavi jem. A, kjo vlavi vetë? A. Okej. A, bëllë mirë pëtën, shansatë, bëllë mirë. Bëllë mirë pëtën, vlavi jem, është përshak të me... E kam vlavi për qef, e kam. Anë. E kam në rrë ullën. A, brë. A, që në shpe? Hisë për fulë, ha që. No, për më të mirë, për më së mërë të rretë. A, për të që këmë zë mërë ullë? Shës një a ju mbo? Për pak për prejkëna. Më së mëse që shtu? Për kafe unë... Nga një kafe në shta që sërë... Jo, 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 jo! Në për kafe unë është finë, në. Kë, jo. Kë, po, a unë e kur? Ja, në. Ja, a ujtë mi shtu? A, që ullëmi, që ullëmi shtu? A, në ullëmi, që? Ulni. Ani, a vlodha mërë? Vlodha i ka pak. Shaj ki punë? Mi, rrath. Qështje me shtetë? Nam ka dizë ti. A o të hec punë mërë? A i të po farë pushimi mërë? Hec ka pak. Ka me të me thonë, pushim, pushim. Po dhe? Pushim që edhe këto po dhët, edhe këto po dhët me pënu. Dash, që shërë zotë, në lëdhë, në këpotni. Shëshër zotë, të cekip, unë shëshim rrasit. Qështje me shtetë? Mirë, mirë ka dizë. A ma ki po atë moshën hish mërë? Po, po, mirë, mirë. A ma se lajmë pushim, a? E lajmë pushim, po qështu pashkru mi ka pak, po s'po prem të nku edhe ato... Do ullë e kena orë me morë, ba. Êshtë, ma të sabi për zhlovi, jam është në Kosovë, këtu? Mhm. E, unë kam morë me Mercedes, e, se dija ke po Mercedesin që e kam pru kjo atjesh? Jo, nuk e kam po, jo. A se ke po? E kam morë. Gans, të rije. Nëje... A? Nëje tip e kam morë. Qëf? Kebje? Mos u përzijë për mocën. Ja dash tipa e ka bot 2 kilometra se meta pa ja ndru ujin ato sanat atje nxitër se u nisa për gut. Më të kallzu drejt. Manik, ja po shkojmë deri në Kroaci, si ta. Jepë se për mend gjë. Jo, çili. Ko pa hesë xhelos me nën. Sa më xhelos bë të gut kemë për kë. Po skinë vëmë ka. Era me familja tani apo ta po 2 kilometra do sanat atë pash. Ti ja bën far servisi far asnjë çështë. Ani, ani po po, na e kemi këtu ulën. E shur se kur ti po të kallzu se e kishin frizaj thoya kam shit, ja kam marr për fashin thotë ti më ka se kam marr, po nuk po, se jam kohen halak këtu me po. Po e kemi marrë, jemi të punu ka pak, që ta është i ullën e kemi tonën, e bimi për Gjermanijës, kemi garancion. A ti bëti servis të të në herë? S'kom bëti servis, në s'kom këna mi bëti servis, kërë s'kom, po e dhjën s'kom, njëre s'kom. E shiso ku e kishjel këtu? Oj, bas, halal një ku. Që një vjetë e dishka, që një vjetë e dishka. Shola, bas, kemi bereqet, jem zoti bereqet e fitoni e gjandoni. Falem njerës, falem fulli pak edhe unë, tash për fulli edhe unë. Ja, ja, falj, falj. Se, nga më bacë, une fukarojë. Fukaro ka porët e kështu, hollë jëmë. Amo, i posën jëmë në zemër. Po të kanë të drejtë.
është kam qef një një mua njerëzve, po se përmeni, kur? Ti më një mua, qërë pa sabit, është ma njofëmja në Gjermani. Ma njofëmja. Isha Allah, po atë ma njofëmja në Kosovë, po në Balkan. Kur më ka thonë, tha e ka marrë, tha përfaqësin për Kosovë, tha honë, tha jam i autorizu, jam shëdit, se nuk është kalla me për këta, ha? Jo, nuk është. E di të kesh, do të me pas, do të me pas licencën për me I marrëm I qitha kemi. Edhe të maturëm. Edhe të maturëm, edhe të kamionëm. Një gjoni janë e koni motor. U, shpende. Gjitha. E kësi të maturëshorë për drumë? Edhe ato I kemi. Edhe prasja? Po I kemi. E kemi. Ani një jep një dy konta, dhe si? Po ti spëndën në maturëshorë? Ja marë se spëndën gjonë, shazë, ka spëndën për gjonë, asi. E këto e kena përfarsin për Kosovën. Edhe e kemi atë sasin të e sa litra me marë në vjetë. Allah viku. Direktu dhe me nuk shkët janë në Shqipni, janë në Italijës. Nga rkota që është Liperi, vjenë direktu në Ferizajtena. Allah viku. Edhe në është karkomi. Si të ka, dishka e shumë I qësa është, e reklamomi atje. Që të kush merë për njeve, e ka 25.000 km të kalume, e ka garancion për njeve. Shakot defekt, dishka kjo. Dhe me thonë, ishgjinim nuk delë. Jo. Pashkem vishpak, e sa loje I këtoj ki marë, shumë fremdu që I ka marë 300 asa? I kemi 382 mëzga bufësha, I kam edhe dikon shkrume, 382. Ata, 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 365 viti, kë 362. Ata, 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 I kemi që ato, osa si e mirë, kush janë rënë ma shumë se dy herë, ka me punu kjeri ma mirë, ka me hargjit ma pak. Në malë batë, u ljemon ma të ullë. Unë e kjeri të temë, vi pjatë jetë edhe në rejka. Për me përshim? Po, gjithmon. 25.000 garantume? 25.000 kitë garantume. 25.000 kitë garantume. Mas, mirëvesh me to për kësi. Për kërë, për ullje, për kërë, mu ma paketën dhe kësi për maturëshorë edhe maturët gjollit tenë. O, nuk jeti si për maturëshorë të zvijë gjollit. Së për vitë për veti maturërit. Më falë, po, vishë pak. Ma lupi ka drushi, me shku me prej për veti e unës. Ti e bon. Me të ndro ullje në ty, se ki shku për shkrejt, e mi ndro e mines, me pas nëj ullje, a kine ullje për njerëz, lo, me pas dëshirë. Nashta. I ka ro gruja kështu, shazetë pëse së bo, a ki edhe kësi kalamaz që të ishë prejsh. Edhe kësi kalamaz kemi. Edhe qasi kia? Po, për me ly. E vintilat, a zëtë e minjes me pas mundësi, ja kisha ly, pa të vintilat, e kemi rrëmë. E kemi edhe kalamozin. Ani Martinani. Kalamozin po. Ani Martinani. Mas jemi më vore për të fëllë për grotë temë kesë. Qëtë hatërë më e bukë? E kemi në fishik. Po që? E kemi edhe 5 litra, 5 kilë. E kemi edhe 25 kilë, po. E ka edhe në e cërë? Kjo është, po. Po, edhe ato I kemi. Shka për ma merë këto? Këto ma shumë I përdurin ato që I kanë bagira. Pa ta në zeshë këtë? Po, për kreti kemi, për kreti kemi. Kjo bre parashijet FP2 është për bagira. Martin, për bagira s'ko ka për grotem. Po, jo me nuk thashon, unë e pata mu ma hitë bre, mu ma hitë, se unë e pedi se është ullje për mashinja. Nuk ma hitë, nuk bërë tajgore me grot të halkë, qërë martin shë për të thëmë, pa ta në zeshë që thëmë. Edhe ato sëtë, iqë më largë, ju nuk e lëmë, më e mërë shumë të thëmë. Po mërë burë mësjet hatëve se e kam jarat, e kam si vlo temi një në rejtë bashkë, kur kina dollë, bashkë në Gjermani kina dollë. E një Martinin më atë jone. Po për shazur. Se një si unë, se vëllë ha kur të nga tjeta marabosi kështë thëmë. Ma pisë, ma qenë, ma I pushtër, se kë nuk ko. Ma ca bimë. Kë vishë pore në kosë, se sen s'ko sen. Më për t'ka dhe drejtë, me më hitë e unë e mërana t'a lënë synë një qirëve. Bukë e krype zemër, që të t'a qesë? Haj, dreshë. Valla, ahin për një sahabë, dy netë këshur me bujtë e unë. Haj, qëko hinë të ti, të ky. Shkoj. Shkoj, po, thot. U që me hinë frizë. Po, ndoshë po bojë edhe nejtë qëtu, haj. Edhe mu ma si në zotë. Kër kosh nuk largohë të mi gjabi për vlaznive të vlaznive. Pasha zotë, jo me tonat njërat e kam këshyrë, vishë u po marak me qëtë thëke, me folë të me bashkimin dhe me mund të mi amarë për faqësin e dhone. Pasha më marë bacabip se shqel biznesi dhe ti, pun nuk I kam renet. Kam hërgju pore në shpia, në sanë atasht të këtar zotë të ka prej marë, avdit të kanë hecë punë, si ty si vjerdonit, ati... Masa, për mështin e aksionor? Se di Martini se shka thot... O leti Martini me mua, aksionar shtë të nëm dash më të shqit komplet ullja me smonor shtepera të për ullja këtu. Menagjimin, kontabilitetin, në di qëta dhe që për menagjimin. Bina mi gjabib nuk, o këfar problemi në shtepera të bina? Unë e pare s'kam me dhonë, dhe që me jau menagjaj. Ju ishte një pare qështu, aksionar. Nuk ka servis, nuk ka bagerë, nuk ka mashin që nuk vjen të këta mu furnizu. Taj të një. Prej Gjermanije, me garancion 25.000 km, e ti e ka të mu bo aksionar, mi u bo të shikje. Qaj që e kanë rru, neve nëjna në kërkim gjithmon. Qaj që e kanë rru një herë... Apo do një obas me nëzirë edhe rrugën e tre mëjë. Që e këmë kinim? Ndoqsh. Jo, jo, anë. Ka të zëmë apo të zërë,
me e shqip biznisin e kësi sajnë shala. Hile se po, në Kosovë, adep, janë mësu këta grëbe qartë po thojnë valla në Kosovë nuk investojnë asane, në kishu ditë ti që shkjarë ki investu. Jo, na e na me Blertonin, me Blerton Mustafën e jene që njemi pisë vëglimit. I mi rritë bashkë. Dimar e dimar. Edhe në shkollë e mi konë bashkë. Edhe që tash nga ka prinë fati edhe atje në Gjermani, i nga bashkë. Aje ka firmën e vetë. Babën e Blertonit kjo e ka pas jaran. Unë e një, unë e një pizitë e babën e Blertonit, po kjo e ka pas jaran në gjilëkorë, të që kena mjëllë bëstan të farë. Dhe shukin ja? Edhe shuk, shuk, në gusht. Shuk, në gusht. Shuk, këtu sili familjarës. Aje ka jo. Aje ka firmën e vetë, unë e kam temën atje në Gjermani. A di pësë ku përdu me dorë? Bashk punujm atje bashk, edhe kemi të eshtë me bëtë dishka në Kosovë. A di ku përdu me dorë? Këqëri ti Martin Qani. Shuk jën, edhe këqëri. Edhe shuk, edhe biznes bëjmë bashk. Ti vlau më kini unë një kosha me thonë, ama ta qire një trafik, ki ke i ka qesë, që ty thë, jes, ka hejso, jes, bën, jes, ka pun. O, ti ki me dek të maqarë të recë. Që kjo armaturë në gjoshë që basë me nërë me thonë, me këto për masë të akpotë, danë, qa që janë të maqarë. Shkom shkaj bëjë, vlau, kom për... Mos e ashe për të mojë. Realitet një. Po jetë nëtë, po të kanëzaj me gëzem vinë Kosovë. Po si t'vi këto e shumë rapsht marbur, të shirë shumë, apo të spënën, së nuk ja gjithë kërka, këshirë vishë Martin. Sa të është në Zvicër, unë jam për Marak, jam rahat, si t'vi e në kë 40 ditë prapshkoj, se shka bërë, se shka se më po kërë një prek për gjinë vëti. Masa t'i, a, po shumë dhe, apo më lërë? Shkoj, kejtë. Po rrisë njëri, jam të folë me njëri në qërë, nuk e kam poshë i sa vjetë. Falti me tonë, po dalë për kallë në sigore, shtë jashtë. Dhe po t'ha dreshi për jashtë, shko ka dush. E shkam thot 300 loje, që edhe ujë gjoma, që sa në pasë? Po edhe këtëmi, atë e bluje bimi për ati. Krejt qëto shati posh janë prej fabrikës M, ha! Shka prodhon atje, edhe shka vinë ka. Këtë dyre shka bimi vje prej? O është atje? Alla, hile apo të zërë me marë për facilit. U desht pak me bërë, po. Garancioni madhë, u desht me bërë dhe investime, të sene, po... Hadë e knine, E kemi pos fatina, që kemi njoft pak do gjenë aty mrena, që në kanë shti neve, edhe që tashti po bashkëpunojnë me të, që të shkat në thujnë ata atje, qësh në garantojnë ata atje, në garantojnë a ka. Një kjerë nëse prishët... Me qatë program për dëndi, së kur ata? Me qatë program. Ka me hi e plibrezen, këto ketë normal, së ku në Gjermani, e plibrezen, këshyre cilës asi sa ule i merë, 5 litra, 6 litra, qëfar dush ule, edhe në basë qasojnë e ka më të shqit tyje. Nuk shesim nga me thonë, vëlla, unë ka thonë më mjë shtri, hajde e blejë që tonë. Jo, na këne mi në program tonin, për më dhonë na garancion. E kemi librën, e kemi librën, edhe këtu shkru në kretë, se shajki, janë gjermanisht, po onë shtaj punëturi unë që i spjegon kretë për shka, janë, cila ulje, për që ta është, për që ta është, për që cilën shërbim e ki keq krumë. Kejt. Që ku janë kejt këtu gjermanisht, për shka shkruun, tek shkruun, për cilin kërë, krejt. Ashtë për benzins, për dizel, për gjitha. Për bagjera, për krejt. Bashkim qërë me marë emë kënë me prunë në Kosovë, kjo është du të më konë bukur i zote, po të kalëzoj, me garantu bukur fatan. Edhe me, edhe na kemi garantu atje. Kemi garantu që kemi me shti në treg, kemi me bon krej, kemi dhonë zorë. E shumë ka hecë Allahili në Kosovë, se Marak ka me shile dhoni biznis në Kosovë, po bashkë më jetë Marak me asë. Mirë është. Ka hecë, a? Ka hecë. Mirë është, nuk është keqë, shta thash na, po shkojnë na gjithmonë me ato që japëm 25.000 kalume, kilometra, edhe garancioni ju në është që shka të bëhët. Nëse vjen diko shë ankote na këna me qute mi e shtri unë, ku i besojnë na këna me qute mi e regullu. Nëse thot, aj, komplet kiri, kom ju pagu për neve. Jo për neve, për firmës tonë, firmës BDB, edhe e garanton EMKA. Neve në garanton e, ne kemi kontrat, shkrume që nëse si ka, me të vërtet e vërtetojnë ata. Se është kiri për shtpe ullës tonë, ne e paguin a ketë. Qfar du shkire? Ja, e të më shëdit. Qfar du shkire? Pasha zotën. Ti edina që se kemi atje farkire, kemi atje. Aaa, va që e shishë kujtë. Ai shok jeme ka ma 160 mjera Mercedesin. E di marë. Edhe e ka, edhe vjen ka e ban servisin. Po, pasha. One që ashtu e ku marë, njëjten, veç e ka marë Mercedes, unë e ku marë bënve. Zdi me ka nejta, tha, shkova tha për herë të parë, tha, ma se tha ma banë në servisin, tha më kanë thonë ta banë na servisin, asë për herë të parë. Po, kush vjen të na, bandë klienti joni, e ka ndrimin e vojt. Për neve e ka, e pagun veç ullën, edhe ndrimin ja bomina. Ja, për shë pranë, a, për shë zotën kishë ditë. A ti edhe me bidona, këse me të mdoja me... Po, e kemi 60 litra, e kemi 200 litra, qëto, shka janë. Bravo. Në basë porosijës, që shosh porosija joni, jemi edhe mja që, nëse ka ma shumë se
10 litra, 15 litra mujna mi-a qu deri te në Vekshtat. O? Apo po, në autoservice, që i thujna na. Po, të adresa, po, po kuj vynë? Po, të adresa, po. Kuj vynë, na thirneve, e kemi e kene kombin e firmës, edhe e qojnë ati atje. Tu i kam po komba tu, i kam po kire tu, atu po. Shëtit në përfrizaj, po. Sonetan, po. Po shim tu i kam po gjithë ditë në gotë, vishë tu shëtit të asi, po, nga mu kam interesuar, e kësi me shumicë. A ka dhe më shumë që janë për kompanije, për kësisë nëshë? Po, po, ka shumë. Ka kompani që i ka 200 kjera për jere, për cërkishë. Që ashtu, ato që kanë shlipira, po? Edhe që i kanë bagjera, i morën që si ka 200 litra. I morën ka 200 litra. Atë vjetë jesh me më prezentua, dhe me jo, më kanë zua? Jo, jo, që punturi, i ti prezenton, une deshta me më morë për kërë temen, se nuk kam ishore, pa ja bon servisi. Ja, dohet, garancioni jonë është, garancioni jonë. Ani, kërëmë. Pa. Që e për farë dëmë vijë? No. No. Bajat me hi me këshu e këtë që pja marë. Këshu e me stisti të lirit. A, në unë paska ku mjerë tu. Ja sam biba. Më shenaj kush këtë që ku më lullë. Ua, kona me të, kona osë mëre. Ty be kësha boni farë pazorin. Vallohi, po, what? Kuj bac? Kuj Gjavib. Hej, a i lutë që janë shta? Po. Që s'kanë zove që kipim vi? Ha? Ben, jo, mi Gjavib se... Ha, mërë bac, që shë pa thëmë? Mi Gjavib. Pa shpi rri, pa shpi. Pa shpi mi kullu. Pa dy rri të borri, heq. Vish mi trim të sa me hinë kështu kërbath, mrena. A më kom qef, dyqysh, me pas të parkum një BMW. Me dek, si qilë mjesin, pa e pas një BMW të parkume, para ka bëgjikit të temë qëtë. Se edhe burë në kom nështë, të su në kësej, s'kom ku e kësej, po... Qa shtu basë, po shkime botë, ashtë, s'po janë rënët. Shkime. Shkime të tali folë, ja, ja basë, ja, ja, nuk hinë gjuna asë ti me njërë se ke bo këto. Ja! A kështë hindërim? Pa jo dhe mi Gjavib se unë i kam qef veç BMW-ja. Në që i shku? Au! Edhe ti paske ko gjithë do vija. Ma ngu për dhoni jam. A ke thonë? Veci... Uuu, po edhe në tobile. Bac, më s'ma lesh zhik. Ndash me ta bo halal, bac edhe ndash me bo duo për ty e me qku puna morë. Him drejmë për ta apë Mercedesin. Ja, Mercedesin. Po hape batë se valoj, kur për shkaj dikun, për më thunë që kërë kërë i bijel. Po ti vetë me thu, që shme dollur në qëta shti? O batë, për t'kallë dhe drejtë, kesh në vërrim, të një një që. Si ku më shdri pa ty, tha, nuk o veni këtu për, a kjo armi marë bjeta, këtu vërrim kjena. A e shti nga krytë në me t'konve në një kozë. Në pas shku me BMW ma në rrishë, po t'kallë dhe drejtë, ku ta kësha, a bon kështu gërgër? Gërgër banë. Për një me? Gërgër. Po me pas ditë kësha orë, ta kësha morë, ta kësha të rishtu gjë motër, aty krejtë, po. A hinë, abac, po t'ja për dhe jështë. So, kushtit kjo? Ja, bespe, kjo, me shka me jështë, me cëllin? Me një Mercedes që ku morë me Martini në qeme qëta. Ha, hajtë këshyru, hajtë. Këshyre, silo, hyp njërësht gaj, asë mësi zhalit, bile ka dushka, dyrë në autostrad, po të cëti, qyre, dëvëzit në kështë. Po si jamë mi Gjabi bone për Mercedesa, nuk jam për Mercedesa. Pa këshyre pas, qësë në shtatë pilqen, këshyre? Ja, jes. Këshyre pa? So bia i zekë? Le me mirë, shurë, gjakë. So bia i zekë? Këtë i zetëri për mas një për pora kotra, në këtë pek. Po. Ha. Jo, i mirë të gëtë. Bas, po t'ja përës. I mirë të gëtë. Sa t'lëpsh? I mirë. A? Mi lafshë edhe 40 mërë, është. Mujna me im pazarë. Qëre bac? Ama une, kur t'fulli, kur t'thëm pu, dalë në nështë. Kur t'thëm ju, dalë t'a këshimë. Qëre bac? A thë 40 mërë? Po. Ama që dërë? Je, yeah, so. Ama që dërë, ti mu së mje mu halonë, kur ta vindu, si u kry, ama që dërë. Ja, për më pa më thonë mu Martini, ja.
Kush mi e parët? Që Martini më rana, ba. Martini të jep, sa unë s'kam. Po thu që Martini e pa? Na e bojmë pazorin, më zbisef që shkojnë a qëtashti, unë në prezenton, unë i thëmë, Martina e parët, vë që shka thëtë. A i më shonë, shka s'më thëtë, po në fund, për mu përgjizh mi thonë, treni me prrug, me këthyna bërë. E a di që e banaj, a e pagunë. E ban për ty, a i. E. E se, ban për ty. Po t'kallë dhe kur këtë si këmë bo? Dajmë këshyri, me në gjithë dyrën, po, jumë që lu i pa na fo, jumë që lu di na fakë prem. Sa e jumë unu mi bo, di shka mirë, e këmë ngullë, po. A e din që njëtën e këmë të mirë. Unë njëtën e këmë të pashtë. A e kënë rru të emka? Po. A e kënë rrullin të emka? Po, bu në tombile. So në sa e këmë rru të emës? Po, ba qa, veç këshyrëm një herë. Pashtë dhe ta di me di që se, a e ka servisin që ta këtë e ju? Martini, thët këshyrëm së. A duk në dolevergjia? Ju. A duk në rrëmë? Ju. Vijak të ftyre së më kalëzojnë mu qështë. Ju, s'duk. Ma është ta një sekuriti këtë, ma ka bojt bodhe bërgjë. Fash, unë e veç të vejeta me gjabib. Unë e... Veç të vejeta me gjabib, se unë e Martinin e kam shok. Martinin e kam shok, unë Martinin, kur të më thotë më Martinin, unë e baj. Ama që dyrë se, kur të thëmë dishka që ta është ti kime po që farë burë jem. A thoa 4.000. Po. 4.5, bo, që t'ja di që është të si po bërë me BMW, po t'kallë të bërë. 45.000, hajde që t'ashtë me këtu, te e aty, ama qilësin. Te e ki këtu mrena, edhe, ta hongë kësha zemrën, avnu, unë me këtu drejtën të pome. Hajde që t'ashtë prezentejës. Ata vetë me Martini? Unë e vetë i pas të shtirë shure. Ti vesh kështu? U kry, e kush me e parët mu, Martini, po? Po Martini dhe bax? O kry? Da shë bax për rikë tu. Po, vëllaj jem përgu. A ne, qysh dush, nësë më thotu Martini... Se unë e prun asaj se dhe. Nësë më thotu Martini, nuk ka problem. Që e stash me vesh tuk i me. A ne, hajt. Hajt. Martin! O, Martinu! Këtë, ha, janë isë me punu këtu, ha? Gjallë në ki. Martin! Oja! Së po bisëm ki, aja e porët. Qësh? Aja e porët. Po, më rëbur shështë jopë. Që? Po, bashkemi, qësh unë nuk pa porë, s'ka marë këto, më rëbur. Për të mirë, batë. Ha, ha, lukë shimi, ama ba halal. Jo, porë, ti jopë, qësh për me une, me pone, pa me porë e rënë. Ukryu, une... Ama ba halal. Halal, halal. Eh, që kjo më do. Martin, shimi në këshëm, e hajtë të unë në dorkë, e minja ka qitë fli. Ja, ja, mos në nërë, vasë është në rvijë, dhe unë, mos në nërë. Ja, ma si, kështë, shkruva se përmë zemë. Ja, po, ja, po. Ja, unë kësha një mëtë. Falim i njerës, shumë. Oh. A, pa. Avnu. Huh? Kë kohë këmë e kohë? Që? Hajde për të mirë basurë, shkruva ju për me qatë në. Na fokë. Ami, at një maj Martin, at një maj. Ja, ja, s'ka nevojë. A mësh at përcjellit ti kje apo? Në rregull, është faleminderit shumë, ban ma halal ty inshallah. Faleminderit. Faleminderit shumë. Këto sani inshallah të prihet morë. Shumë faleminderit. Veç vazhdoni çështu, inshallah këtë gërbëqor sikur ju. Vin investojnë shon këtë Kosovë përpara se po të kallëzoj nën Kosovë, nën gërbet ti pe njësh këtë tohi. E me mujt njëri përshin vend vetë me bolisha. Kalofsh mirë, bosër e ti. Kalofsh mirë. Faleminderit shumë, edhe njëherë. Kalofsh mirë. E porët, Martin? I paguit, apo? Po, në regullit. Ha? Regullit. Ja, ja, i kam paguit, kam paguit. Kalofsh mirë. Mijabib, porët. Shka mijabib? Porët e BMW-s. E në rrumë mërcedezim e BMW. Edhe 45.000 euro, më thamë i adhonë. Ti edhe tha Martini. Ja, ja, bashkem, ka dole, vesh pas. Unë e thira në telefon thash për do ullje, për do sane, e tha pozatet me, po atë herë dhe këtu faleminderit për rritë njera. Po, qëfar bebejsh? Kër dollo me kol, ka një cigare, me mi gjëmbyb, tha Martini e porët, 45.000 euro. Ma morë BMW-n, ma la Mercedes-in. Ki bo pazar me pasën bib temin? Po. Mercedes-in dhe po. Ta ka thonë ty kini bo pazar me BMW me Mercedes? Po. E shka ta, shka kam lidhe ta shumë në këto bashkim? Mu, Martini më tha ti a porët. Ja porët, ja BMW-n. Që ta është Mercedes-in e kam, po nësë... Jo, më është... Se sa po e i morë vesh vlo me ta? 45.000 euro. Qështu më tha, unë ja lipa 40.000, 5.000 mi dha bakshesh, tha. Merri, tha të kofshin. Ti e pëtha Martini. Qështu me 45.000 euro me bli ullin, 45.000 euro dhe Mercedes-in me ta dhona. Jini ma një me mërësha, kini bokshtu. Mi gjabib qështu tha. A, për që atë punë një ku këkon të bo biznis me kjerë, kur më thuj ke mi gjabib, a i pagun po e ti Martin që thashun e po, a për kjerë ke fjallë dhe ke Për kërke fjolla, jo për ullje.
Aaaa, kukun. I ju bashkim shkam bone, bre. Martin? O, s'ki i fajti, basa bibi, ko fujet. O, i donë si jam një, a keni ujë, bre. Shumë, mësko dhe ujë pa kepja, po se kom ditu në këtë që ti thoa, po, thash dhe, e pajtimit edhe ti qështu. Oj, kukun. O, s'dita gjo pa shazot, është kërën e të bo pazore. Unë e kisha fa për ullje, thash ulljen, po ma që s'ta pagujën. Ngon. Qërën, pashkim. Unë e vështë qëka ideje të shpia, kur të bohen një gjysë sahati. O më kishë të para lokalit. Dhe në sa për nënti? Na regullisht jena të në gjasht. Dhe në gjasht. Pa shazot, kur të bohen 5-30, që të më ki. Kjus me t'ja paret, Martin, unet një atyje. Pasha zotën Martini me rejt, jo me dek, po. A me rejt kur jo, se ton jetën ka shku të pagu bojgje për bacën bib. A ma ba halal, vish të këtejt e shpia të shkoj. Ani, a? Ani. Vish një gjenë sa hati. O krymi gjë. Shto ku t'bohet 5 gjenë së të mki. A ma ba halal. Ani, ani ma. Pe mar ulljen me vetin, ani, po përse asë. Merre, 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 merre. Te ulljen e ke pagu veç paret e kjerit. Për shta erdha, e për shta po ku për mu kanë e kanë vlo, e me kanë jam të eshu jetën e Mazamakesh, i sholla si o shetë zotë i hyse, se ketë mërgjimtarët atë largohen mësë me investu në Kosovë. A ma ba halal 5 dakika. Ani, ani Martin, unë që të më të prit Martin, ha? Shto vijone, shto vijone. Okej. Hajde Martin, o këthjeve? Ja, atë shka, atë shka, a po vjen me mu? Pa s'pa du më qitë probleme me... Ja, po farë probleme, ja, ma mi, hajde dhe ti me mu të këtë e shpija atë. Hajde se kusëripi të shpija të apë e parës, nuk e dija kam ko më arë, anë e sanë dhe ty delaj pun, hajde shkojnë a bashkë. Pa na qëtë problem, di shka mi gjabit? Pa shra zotën asisën, ti s'ki pun me basën bip, ti ki pun me mu, hajde ti me Martinit. Ani, Martin, jo, ja mu në sunë vjezor. Unë e vite ti, po s'po du më qitë probleme mi gjëmbit. Asë një sen, ti jenë drejtë tonën, se ti e ki vlo. Ti jenë hakë tonën, ti jenë drejtë tonën. Edhe mi gjabit mu më tha që ti japë Martini. Hish, Martini ka më të përgjish ty cent të më cent, hajde ti me mund. Hajde, e likuft. Hajde, e likuft. Hajde. O të hongë shashen, ho. B, M, V. Këta është do të me doganu. Ja, ti s'ki shka kuasë i hefa. Po, këshyre një lipin e kujna. A bëjnë e sena. Edhe doganaj. Kënë shlirë. Ona qëtë, ona qëtë, jo për plenë e sena. Po, pasha zotë, të shkër, si kur me vla tonë në ti, s'ki derti. E, të hongë, shama që një. Ja, nuk lujnë këto. Gjermani, o, bashkë. O, Martin, unë e një të po du me posë probleme mi gjëmë. Po, hasë një sen problem, ti se ku me të kërë. Me kërë, ku ka kërë, ku ka këtu. A, na? Ani, shuqërë se të kërë. Na, s'kërë unë të dhëmë, s'kërë në gjendje me prëllu. O, me të bitë. Ha, a i rra? Po. A vlo dhe me? Jo, po ty bëqe. E shka u gutë, mërë, kështë shumë. Shka u gutë, kështë shumë, mërë. Thiri, ben joni, me që u thanë, spital, i kështë rëzut gjalli, pi plëqë. A, po. Ani, mi e shumë. E këmë thonë. Erdhe dhe bashkime, e mora me vete. Se ka marru shpinë frekë. Po. E këmë thonë, lje dhe zollë tim, për para, se thmi jak cien, bile bine zollë. Po, bine të është zollë. A i kishë nëmë të si kocka, ti kishë thuj gojtë. Shakime. Ani, a kishë pështu, bile. Po, po. Oshtë i bo mirë. Ka marra këtë asë, oshtë i bo mirë. A për nje bashkimin? Po, që shpenja, që shpenjore. Po, të sikoj shë sa hatë se... Jude. Më të sabim, a je marrë vesh me ta? Po, bu që shumë, me dje tam po. A? Me dje tam po. Për krejt? Që është për krejt? Po te, pëse ha, që të nëmnu, për shkajrë? Për BMW, ba të sabim. Për kerë? Me të shqit për të ne? A më falë veç pak se, ba të sabim. Ha, veç më së më ka për gjykë, se se më një nuk. Jo, dhe kjo të ka për gjykë. Si dhe nuk, më më ka para dikojnë, kur t'jina vesh të amon. Ba të sabim. Dhe të bashkimi thashtë të shëtë do ullje, po ke aty, ja njësi me folë kesh. Po e mërë ullën. Bacabim, tha o banë nervës, tha po derë përja është ta pedha e zënja. Po. Unë e të këshyrë të marë ullën, të e zgjedhë ullën me atë pëntorin, bacabim. Po dhe? Tha, Martin, di shka pore të senet, anse e jep të pore të ashtë po, më në shyrë se unë e pa pore nuk kam shku, unë e pagova ullën. Mirë po kam të. E pagova ullën. Te qëtu. Kur dola përja është, bashkimi erë ma dhonë dorën, tha pore, thashtë me pagova, i pëntorin, tha po i ka pagu kej. Ete? Dhe jo tha 45.000, tha shka marrë 45.000, tha pore të BMW-së. Bacabim, që fa BMW-je? Që qëtu, që pëshështu, të i tash kështu jafshish rajin.
Mish pak, ka dalë se keni orë në abortem, që s'ki faj bost, ka faj vlovi jem. Ja, ja, du të më konë edhe ti nga të fjallëve. Unë du të më konë nga të fjallëve. Po, ja, du të më konë nga të fjallëve. Po, po, qëshë. Martinin e një bacibi, po në mati. Ani, shu që që një ifni, po se një që një onë, nga, ta shë qesë në ullëm ty. A kem aty bashk? Po. A dëllëm, a unë vishë kështu e këshyrë qëto, që të bëjmë vi, që u bëha jemi atër. Ke, jemi o Martinin, ja, kështë ta dishë. E, si për gjak. Shush më në mlutu. Që ku? Ama, i në rrujnë, ajo marak Mercedes, ajo marak, kom qef mi shku mi mor bijat e mutrat e sene, unë i akom lakmija që shkoni merë mutrat, po t'kallë dhe drejtë sëtë për sësë të shku kërkush, te mutrat as mi po se lemi mur. E kur më thoa që ashtu më qinë në gjynë, thash halo pas ka njerës, që i dojnë bijat, thash u kry po t'a jopi. E di që unë e Mercedesat nuk i du, unë ja. Du ben vejat. Bas, unë du ben vejat. Bas, vish këta ka, këta, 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 lem, ama, ama. Shumë që t'ka të vetëm... Unë e sem të ditë kujna mi besu, tash, ajto rreti, ajto rreti! Ajt, lavet, si besëna. Martin, që sa që unë një muaj. O, ba, që bashkim! Vështë të shka, lem tash të qësë, tash peqesu më fjallën dhe në fund. Peqesu më fjallën? Ndëm dhe në fund, në fund mëse për e në, anë. Shë me bo, s'kena pas dëshimtar, që shtu e ku më hongër dajmër. Se dhe dëshimtar dajmër. Tash këmë më miru lofë që shdu. Nuk jam të ditë kujna mi besu. Jam sur më hongër. Pu, që, nga. Unë të thash ani në rojna, edhe qatë shumë që më bo qefi, qatë shumë që më bo qefi, thash edhe 45.000 euro për t'ja, po që tu është e vërtit, ja ku më full. Edhe, a unisëm bashkë me ty, edhe shkum të Martini, a i veta këta e e pare t'kë tha po, a ka thonë po? Po. Unë, mësë këmë thonë që t'i opi? Ju. Ha? A t'këmë thonë t'jep Martini? I ke thonë i veta. Shkam këni orë në partemë më shqetsum, më shqetsurët, familja më sumsu, kur kështu? Kur, kur, bilim do shime dit. Bërë do këtë gruja të shim fraka mu. Që dajmë qëre, holki më kanë bërë, që këtë dire e mja kutë kërset, gruja e më denë merë parë, se më kanë holki bërë. A mos e kilut, për tash ka dole herë. A mos e kilut, a mos e kilut. Unë ka lut, a mon, zamon, ma ka bli boba, the ke që të bëmvi, së më ka pilëshy hiq, a i në rujna, thash, i në rujna, bre. Edhe më shkru më tha për bia. Se për shto sanë s'kësha në rrë kur? Jo, mërë e që fartë, unë nuk e ndjerë, unë jam... Me Mercedes? Jo, mërë fartë, unë sigroj Mercedes. E pëse i në rrë? Si zotë Mercedes kur? Jo, mërë e kur Mercedes, unë... Gjithmonë kam BMW jone, ti e din Martin? E pëse i në rrë? Përshka i në rrë? A i po të sytë në bolë, kuj po të menë? Se mi vërë 45.000 euro, me do 45.000 euro. I shte o shumë? E pja marë qëllë që të kjeri që fa 45.000 euro. Që është me pazar për ti me duhe në gjepa e dhe me kërë temin shkuve e u këtheve me BMW në jeti pa je marë mirë me menë që i sa fa ka përfojë kjo me pojët mija me kërë temin bërë e pazara. O Martin, unë jem të t'kallëgjur realitetni. Kë tha i kam marak Mercedesat. I kam marak me shku mi marë bërë. Apo mirë vesh kjo dy me njën i tjetër mos më përzim. Jo, mirë vesh kjo si unë kënë janë bërë. Unë e se një, unë e se një. Shëm nga a burin, se po që kallëgjit ma për te a burin, tam s'kom kushkoj. S'ka më mirë apish më mbat. BMW në që kuj kom staj api, ti mirë me ta. A t'kom thonë unë t'i api edhe njerë për t'vidi? Jo. A t'kom thonë t'i api Martini? Po. Mirë me ta. Hajt, kam punë qërë mi dyrës Martin. Kam punë t'mi jaunë, kom e shku më një farvelë. Po, baca bilë. Ha? Kënë këta marë 45.000 euro mi avona. Po, si pas me hamëm, shka me t'bonë t'ashtë ty. Hajt, shka me, a kom faja unë e shana? A unë e kom faja? Pse me përma bërë gjithë që to? Pse me t'u mënu me t'arriti fëtë barlakin, t'u mënu gjithë mënë. Hadë bashkëm. Ha? Hadë bashkëm se shku. Merë be, ja s'prishit qefonë. Ja, ja s'prishit. Ja, se kuritë ja borën temën. Ja, ja, ja. Kur se kuritë ja borën temën. Më kry, që basë, që jelë ta në kjerë ki, merë be më venë. Këtë e aja për së dezin ti. Po. Merë mërë së dezin tonë, a ty Martin, kur halal së të bëj. Qim ke orë në bërëm ke ngushtu. Kur halal së të bëj, di e mirë shabat thëmë. Anit, hajtë bocë. Për të mirë pofshim. Të posh, gjoli ri, gjoli shnyosh, veç pëse minëron lofë që shtu, se kom prit për s'ko gojë. Minëron lofë të 300 dalaveri, bon e pisi ke dalë pish pish të me dalaveri të funksionat. A, dalaverzia? An, hëpë nga. Se s'njohin halki që shnyohin. Hajtë bocët, an. A, ma ba halal. Ha? Halal, faleminderit shumë. Pas fashin e bardh, i shoha shkon punë ta marr. Po kiki, kush ta merr me Mercedesin? Me Mercedesin të dera borë. Ha, ha. Ai, jepi, jepi gaz, kalëm, kalëm. A që të ma flokën, ani, ani. Me si jep gaz në bërtan, gjëllë. Edhe që allëm për pëshet, ha.
Martin! Mes një ebë gaz në bërtem, jumë të thonë. Mes një ebë gaz të thëmë në bërtem. Mes një ebë gaz për të thëmë se ta fejë, pik, pik, ta bëjë. Ja do mja thë njëjtë kjerëna, jemi... E, në orë, bëhe gërë! Ma të bimë, poshë zotë më, poshë zotë më, poshë zotë më. Edhe në orë, bëhe gërë në bërtemin, edhe më mirë në gafë. Shush ma i bonë e 300 lavere, i bonë në shpinë. Rruje vë kjellë. Poshë zotë më, në zotë më. Këmë kollë, kejtë kjo! Poshë zotë më. Këmë kollë, në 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 këmë akë! Poshë zotë më, basa bimë, nalë. Prizat zotë, nalë, shkoj me blej mja tjetër, zgjeda ku du, shti vish më së më qëtë. Spodu me zgjeda, e spodu me zgjeda, jetë më së më qëllat, i leqitje me ty. Mësë të gotë, pojtë të dole. Pisi jo dhëti leqitje me ty. Ta blej, ta lo Mercedesin të embre. Mercedesin të embre, alo. Shpa lo Mercedes? 160 e so, mi franga ka kushtu, pa shas zotë. Ta lo nja pa pëshoj Mercedes. Edhe 50.000 euro në milash. Du të mja pagu do gëmë. Vic nga, numërof me BMW. Mësë më thip se në rëve mu. Shka bëj pune em jo. A u kry? Ani bre u kry. Vish me halt mosëm që të lashe për i zëtë zotë. Hajte him, hamë flinë. Hajte. Hajte.